Kapin dorë, të nëzonë sa të smujnë me kapin dorë me hekë gjarënën. Por ata që du të mardhë dhe me këshirë që nuk është ashtë, në mardhë dhe me pomë dhe që është ashtë. Shtë që ti dojshë nga lanë me gjiru. E kam ba vetë modhe, e qka nëse i kështë ratë fekë të kojnë atë që ati prej tutës. Kryja e punë dhe të që përkë? Ku kryja, janë mshelë krejtë prima që janë në shkollë, faktikisht të mundu me nandale dhe kamerën. Jemi tek shkolla e mesme Luiz Gurakuqi në komunën e Klinës, ku para disa ditësh e kemi pa një video në rrjetet sociale që ka qarkullu që një nga klasat në këtë shkollë, më saksisht deta 4, ashtu si që mësuam edhe neve prapa kamerave si Insider, ka hyrë një gjarë për në atë klasë. Prapa po dëgjojmë edhe informacionet e tjera që përveç gjarëpri që veç ka hyrë së fundmi, në këtë shkollë mund të qarkullojnë shumë letë dhe edhe lojet e tjera. Do të tentojmë faktikisht të intervistojmë edhe drejtori në shkollës, po ndër të tjera të marim edhe informata si apo punohet në këtë drejtim apo jo. Pra si është edhe njoftë të marë opinioni, ka ndohë një gjarë pas zakonë, një gjarë për është lemru në këtë klasë, në kohën kërë në zënësit ka qenë në kabinetin e tikut. Tre në zënës të liru në priore, më të ardhë në klasë e kanë vrejtë dhe e kanë gjiru. Ne, kërë kemi morë atë lajmë, e kemi njëftu punëtorin teknikë që është pranë tu, edhe ka morë pësa në është punu, është renovu kjo vrima, është në bjullë me nëgjithës. A ka ndodhë ma herë të rastet të tila? Në vëndës, jo asë njëherë, për kjo është hera parë prej që jam këtë pozitë të dhehetësit, të nëzmendit, edhe nëndësit jenë evaku në një klasë të tjetër. Dhe sot më nuk zhvilloj mësimin në krahën tjetër kur jenë klasë të zbrasta. Kështu që sanimi i parë ka qenë kë. Ne kemi planifiku vitin e kalumë që shkolla të renovohet, shkolla është e vjetër, 56 vjetë nga themelimi, dhe ka nevoj për renovim të thellë. Kështu që vjetë ka dështu prokurorimi në konkursin në përkërim, përshkak se ka kërë vetëm një person edhe nuk ka pasë dokumentacionin në regullë. Si vjetë, jemi në ty bomotjet, jenë bomotjet në parkë, njështë nga inxinjerët, edhe kemi zotime nga drejtoria arsimin që të renovohet, sepse është jemi në radhë. Prapa kamerave prej nëzënësave morëm informacionit që gjaj prej nuk është i vetmi që ka hy në klasë, kemi qarkullim të lirëshëm edhe të menve insekteve të tjera. A djeni për këtë pjesë? Ne me punëtorë të kënek jenë të angazhun në këtë temë, dezinfektohen, kemi barën, mujën një të regu dhe shifrën, ato shumë mbetjen, se sa jenë dezinfektu, kemi pompën, që do të dezinfektojmë, dhe më kujdesin për një ambient të pastër. A mundemi me shku edhe në klasat e tjera me këshyrë nëse në ndo një klas tjetër ka vrima sa i përket këti koridori? Por, mund të shikojmë. Drejt. Por, mund të shikojmë. Drejt. Që kjo të përshetë në vrimë? Po vrimë, në shetë drejta që atja është vrimë, është të qonë. Po a i darbuj në vrimë? Dhe tyra jote është me majtë një që të shkollë, me organizu një dhe tyra jote është me raportu për që të shkollë.
Po jo, po ti na thash në kohë. Po ti na thash në zonë të sigurt. Po si investon po mo, ti atë që kena bën zgjidhje direkte. Po si zgjidhja? Shoqëra ka qenë konkursi, e? Shoqëra. Drejtori. Mundesh me këshyra ka qenë konkursi. Unë e përdu të në sveluit me informacionet të nga ta që nuk ka asë një vinë edhe shkrejtë e sigur. Ja, dhe që të onë? Unë në ndërkohë që ishte... A mi konë që sa? Hajtë ati konë, pa shti kime dhe përgjësit. Jo, jo, përgjësit, ja. Jo, e qëfina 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 e Deri tash kem brenda objektit të shkollës Luiç Gurakuqi, aty ku patëm edhe një intervistë me drejtorin e shkollës, po në anën tjetër patëm edhe një penges nga ana ti për me gjiru brenda objektit, për shkak që fjallët e ti cilat i tha gjatë intervistës, dolën krejt ndryshë kur hyrën brenda në krejt klasat. Po me dhe vrima, bashkë me donjetën edhe me adheon, faktikisht të mundu me nëndalë edhe kamerën. Pra paskenat e cilave do t'i publikojmë në materialin e plot, po Arlin që shë e the edhe ti, po më një qasit të jetë jo korekte nga drejtori cili fillimisht në mojti ligjeratë si bëtë gazetaria dhe pastaj pëthem kushtimisht gënjiu dhe realiteti që ka ne po që në këtë shkollë ende egzistojnë vrima. Në anën tjetër pam edhe insekte, pam kushte jo të mira, cilat drejtori nuk ish dash me imbulu. Masi po thët që nuk është përgjecë për kushtet e shkollës, nuk ish dash me imbulu gjanat e tila. Po në anën tjetër, në fond krejt fajin, ja vendosin një punëtori teknik. Me cilin, bile, kishte një qasit të jetë jo korekte, i qasit dhe me thomë njërë te për arogante, kuptimin ki me e të stes, edhe me këfaj jëtë është, a ndërku ke i njëjtë, po kjo drejtor i cili u shpres se unë jam përgjeci, unë i kam shiku gjithë klasat, shkollat... Sini nevoj me folj me punëtor teknik, unë jam përgjec, po... Edhe qëllimi jonë si media ke për me ardhë me po nëse është ndërmarë diçka për te asoj pjesës që është e faktume, është e ingjizume, ku shijet të gjarë pri në klas, dhe realiteti ke kretë ndryshe dhe qasja e drejtorit lash shumë për të dëshiruar. Sidomos, faktikisht edhe me neve si ekipe Insiderit, po e shpremë edhe me herët që qasja ti dhe me punëtorët teknik ke tetë arogante, e ndër të tjera e obligoj ke dojke me shti me zërë me dalë aj në intervjistë edhe me thanë që drejtori e ka mirë, unë e kom gabue. Që kjo ke halama shqetsuse për faktin që krejt kohën dhe i keme nashty edhe me nashqit prej shkollës që mos me i marë pamjet cilat ati nuk i konvenoj. Kema djetë dhe i keme nabaj me një farfjallja dhe neve me dyshun veta, jemi të pa vrima apo jo, dhe i ke nuk jem vrima, janë hapsira. Dhe me dhe për një kohë, 10 minuta, Maksimum ka insistu që aty nuk eksiston një vrim, ndërko ne tre, e pajshë me sytë tonë që ato e egziston një vrime dhe gogja mua dhe për cilën edhe ti the që mund është lirështë edhe dorën me fut. Edhe që ka duhet me cikë është se na para se me shku në intervjist me drejtorin, i takum edhe disa nëzëndës cilët kenë gogja pashpunus, po përshkak dhe me thonë penalizimeve, dënimeve që mundën me pas pastaj, nuk pranu me full para kamerës, por nga konfirmun që përveç gjarëprit dhe që nuk është hera parë që një gjarëpër i tilë futët në këtë shkollë, tjera si menjë të zhapik, apo të tjerë një zhapik të cilën e edhe pamë, sy tonë të kësa hynte në një klasë. Edhe insekte pamë në klasë, e në anën tjetër drejtori e pa problemin që në zonësa cilët kanë raportu për këto situata, e në zonësa problematike dhe na nuk duhet me i marë parasysh. E që është detyre dhe drejtorit edhe stafit në përgjithsi që të merët edhe me pjesën e shkollimit, edukimit këtyre nëzënseve që nesër pra të janë shambull. Dhe ju të kritikohen pëse publikuan një të vërtet e cila po ju dhamë.